Fondi Shqiptar i Zhvillimit organizoi ditën e sotme një takim konsultiv me përfaqësues të qeverisjes lokale e rajonale për zhvillimin e brezit kufitar Shqipëri-Malizi. Qëllimi kryesor i këtij takimi ishte ngritja e një partneriteti strategjike të qëndrueshëm rajonal për maksimalizimin e ndërhyrjeve zhvillimore në sektorin e turizmit në të dy anët e kufirit. Ndërkohë të pranishmit diskutuan mbi ndërhyrjet dhe investime që do të ndikojnë në zhvillimin e komuniteteve lokale, por sidomos në fuqizimin e sektorit të turizmit. Për shfrytëzimi ose për një vlerësimi nga ana turistike, ndërhyrja e parë ndërkufitare, që unë pash edhe në e kemi në Kelmendë, por edhe në Plavë dhe Guci, është problemi internetit. Nëse mendojmë që turista vjen dhe gjejnë në një vend ku vlera është peizazhi, dhe e gjejnë vetëm në komuna Kelmendit ka 105 ndërtesa që kanë 105 që kanë qati me eternit. Kjo është për të arruar zhvillimi i turizmi, që është një kundërshtim. Dhe më thënë, unë shkoj në një vend që është e bukur, që me pëlqen vendit, dhe e gjej një gjë që kundërshton bukuria që ka, jo vetëm kundërshton nga ana kështu estetike, kundërshton edhe nga ana shëndetësore, që është një rrezik shumë e madh. Në zonën e Alpeve, Fondi Shqiptar i Zhvillimit ka investuar 22 nën projekte të infrastrukturës dhe zhvillime të turizmit. Peshën kryesore të këtyre investimeve e zënë rrugët rreth 130 km, ndërsa janë ndërtuar 6 skema ujësjellësash komunale dhe një qendër për zhvillimin e turizmit në Valbon. Ndërkohë, në vazhdim angazhimeve të veta në zonën e Alpeve, Fondi Shqiptar i Zhvillimit ka hartuar edhe një master plan nëpërmjet të cilit synohet një studim i thelluar për nxitjen e mëtejshme të turizmit, planifikimin e një zhvillimi të qëndrueshëm dhe investime në përmirësimin e infrastrukturës publike në koordinim me biznesin e komunitetet vendore.